Edicioni 21 i kampionatit mbarkombëtar të futbollit U15, që është organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve të Durrësit, ka startuar këtë fundjavë në mes një atmosfere festive. 6 ekipe futbolli U15 nga 3 shqipfolse janë mbledhur në qytetin mbretëtar për të qenë pjesë e edicionit të 21 të këtij kampionati mbarkombëtar. U15 është organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës. Në fillim të kampionatit, mikpritësit dhe miqt kanë theksuar në fjalët e tyre të përshëndetjes se ky event sportiv i dedikohet jo vetëm futbollit, por dhe forcimit të lidhjeve ndërkulturore mes të rinjve shqiptar brenda dhe jashtë kufijve am. Përshëndetje të gjithëve. Unë në emër të Bashkisë Durrës dhe të kryetares së Bashkisë zonjës Emiriana Sako, ju uroj mirëseardhje qytetin tonë të bukur. Ju kemi pritur në fillimin e sezonit turistik, një kohë mjaft bukur me një event kaq të rëndësishëm sportiv futbollistik. Është një aktivitet mjaft i rëndësishëm sepse nëpërmjet këtij aktiviteti trojet shqiptare mbajnë lidhje të ngushta me njëri tjetrin, është mjaft e rëndësishme. Jemi krenarë që zhvillohet në qytetin tonë dhe fitoft më i miri. Për mua kjo është një ndër organizimet më të mira mbarkombëtare, edhe nga ajo që mbledh të rinj nga gjithë trojet etnike, por më shumë që nga vetë fakti që po zgjat 21 vjet. Pra sot është edicioni 21 dhe prandaj organizatorët përgëzojnë dhe do kisha dashur që kështu organizime për 3 tanë të kemi në gjitha sportet dhe në gjitha fushat tjera, sepse vetëm kështu 3 tanë pa marrë parasysh dallimet dhe ndarjet e kufive që na kanë imponuar e kaluara, përsëri janë bashkë, ashtu siç e tha edhe paraforsi, sepse na bashkon një gjuhë. I nisur që në vitin 2003, eventi regjistron edicionin e tij të 21. Krahas 6 ekipeve pjesëmarrëse, synimi për vitin e ardhshëm është përfshirja në kampionat dhe 2 ekipeve të reja. Finalja e turneut mbahet këtë shtunë, nga ku do të dalë edhe ekipi fitues.